Në 24 orët e fundit në Shqipëri janë konfirmuar 23 raste të reja me COVID-19 duke shtuar kështu numrin e të prekurve që tani kanë shkuar në 146 shtetas pozitiv. Ministria njoftoi se Arta ka pësuar një zgjerim me Krujën dhe se ka një shtim të rasteve në Tiranë, në Korçë dhe në Fier. Ministria bëri me dje se po vijon hetimin epidemiologjik për të zbuluar personat e kontaktit. Gjatë 24 orëve të fundit, në Shqipëri janë kryer 111 testime në njerëz të dyshuar për të pasur sëmundjen COVID-19. Dhe nga këto 111 raste kanë rezultuar pozitiv vetëm 23 raste të reja. Në total në Shqipëri, deri më sot, janë testuar 1041 persona si persona të mundshëm për të qenë të infektuar me virusin që shkakton sëmundjen COVID-19. Dhe nga këta 1041 persona janë të prekur 146 qytetarë. Harta të prekurve me COVID-19 nga ata që kanë qenë më përpara është shtrirë tashmë edhe në qytetin e Krujës dhe është zgjeruar në Tiranë, në Korçë, në Fier, në Durrës, në Lezhë, dhe përveç rasteve të zbuluara, po vazhdon të kryhet edhe një hetim epidemiologjik intensiv për të zbuluar sa më shpejt kontaktet në mënyrë që të vazhdojmë të insistojmë të ndërpresim zinxhirin e transmetimit infektiv të kësaj sëmundje. Shpërndarja gjeografike e rasteve sot në Shqipëri rezulton si më poshtë. Në Tiranë kemi 83 raste, natyrisht që është edhe vendi më i prekur. Në Durrës kemi vetëm 9 raste, në Lushnjë 4, në Elbasan 3, në Fier sot kemi 14 qytetarë të prekur, në Rogozhin 2, në Kavaj kemi 4, në Korçë 11 qytetarë, në Vlorë 5, në Shkodër 3 qytetarë, në Lezhë 4, në Berat 1, në Has 2 qytetarë dhe në Krujë kemi vetëm 1 qytetar. Në orën 12 ka nisur mbledhja e Këshillit të Sigurisë Kombëtare e thirrur nga presidenti Ilir Meta për të diskutuar në lidhje me masat në betejën ndaj COVID-19. Gazetarja Fiorella Beleshi do të na përcjell më shumë detaje nga presidenca. Përshëndetje Fiorella, kjo në fakt është një mbledhje veçantë, ndoshta e para në historinë e Këshillit të Sigurisë Kombëtare që zhvillohet në distancë mes anëtarëve. Çfarë informacionesh ke në lidhje me këtë takim ku është ftuar edhe kryetari i opozitës Zoti Basha? Përshëndetje Besmira, ishte parashikuar që Këshilli i Sigurisë të mbajë në pallatin e brigadave, duke ruajtur distancën mes personave, por disa prej anëtarëve të Këshillit të Sigurisë nuk kanë rënë dakord dhe në këtë mënyrë Këshilli do të zhvillohet online, i cili në orën 12 ka nisur, i thirrur nga presidenti i Republikës Ilir Meta, i cili ndodhet në zyrën e tij këtu në presidencë, ndërsa i pranishëm do të jetë dhe kryeministri Rama në zyrën e tij në kryeministri, gjithashtu do të jenë të pranishëm kryetari i Kuvendit, kryetari Shish, gjithashtu ministri i Shtetit për rindërtimin, ministri i Shëndetësisë, ministri i Arsimit, ministri i Brendshëm, gjithashtu edhe shefi i shtabit të përgjithshëm të emergjencave si drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, edhe kryetari i opozitës Lulzim Basha ka deklaruar që ka pranuar ftesën e presidentit Meta për të marrë pjesë në këtë Këshill Siguri online me videokonferencë. Gjithashtu ai këtë deklaratë bëri edhe tek Radio Televizioni Ora gjatë mbrëmjes së dieshme, pasi u shpall dhe gjendja e fatkeqësisë natyrore nga ana e qeverisë. Në këtë mbledhje online do të diskutohet për situatën e koronavirusit, për të parë dhe për një plan afatgjat të gjitha masat që janë marrë nga qeveria, edhe sipas presidentit Ilir Meta duhet të hyjnë në lojë të gjitha strukturat e shtetit për të luftuar, për të zhvilluar një luftë me këtë virus i cili është dekepruar dhe ka shkaktuar deri më tani 146 të prekur vetëm në territorin shqiptar. Ndërkohë, gjithashtu sipas Metës do diskutohen dhe për një plan afatgjat për të pasur sa më pak pasoja si në shëndetin e qytetarëve shqiptar, ashtu edhe në ekonomi, apo edhe në të gjitha edhe në efektet sociale. Gjithashtu pjesë e diskutimit do të jenë dhe shqiptarët të cilët kanë mbetur jashtë kufive të territorit shqiptar pas mbylljes së kufive në shumë prej vendeve. E kujtojmë që përburime për televizionin Ora kanë bërë me dije se vetëm në Itali, në fqinjë, në qytetet italiane ka ngelur mbi 200 shqiptar të cilët e kanë pamundur të kthehen në vendin tonë për shkak të mbylljes së kufive dhe ndihmën e autoriteteve shqiptare për të kthyer, por për shkak të mbylljes së këtyre kufive, për momentin është pamundur që ata të kthehen në vendin tonë. Të gjitha këto do jenë pjesë e këtyre diskutimeve mes krerëve të shtetit dhe mes të gjitha instancave, të gjitha strukturave për të patur sa më pak dëme. Ndërkohë, nga ky takim pas diskutimeve, do të ketë deklaratë në lidhje me masat që do të merren për pandeminë?
siç ka ndodhur gjithmonë, nuk se do kemi ndonjë deklaratë, do ketë një deklaratë nga ana e presidentës, por nuk kjo është një mbledhje me dyert të mbyllura dhe në kushte normale kjo është një mbledhje me dyert të mbyllura dhe jo gjithçka çfarë diskutohet bëhet publike dhe nuk kemi rezultate publike, por do ketë një deklaratë nga ana e zyrës së shtypit të presidentit, çfarë u diskutua dhe çfarë do të ketë për një plan afatgjat për sa i përket Covid-19, pasi ashtu siç kanë deklaruar të gjithë krerët e shteteve, kjo lufta me këtë virus nuk dihet se kur do përfundojë dhe ne shikojmë dhe nga rastet e prekura ku është gjithmonë në rritje, pasi ende as në Itali ku është një nga shtetet më të prekura nuk ka arritur kulmi, nuk ka arritur piku i të infektuar, gjithashtu edhe në vendin tonë, prandaj duhet bërë një plan afatgjat pasi janë për shumë si qytetarët ashtu të biznesit të cilët kanë kërkuar ndihmë nga shteti. Ndërkohë dua t'ju them edhe një gjë para se ta mbyllim këtë lidhje. Shumë jemi në minutat e fundit. Kryeministri Rama sot përpara se të zhvilloj këtë konferencë video në online me presidentin dhe me të gjitha instruktorat e tjera, ka bërë dhe një inspektim në qytet, në kryeqytet, duke dalë dhe nga makina e tij për t'ju treguar, për t'ju thënë njerëzve që mos rrinë në radhë, që mos rrinë së bashku, duke marrë kështu edhe pozicionin e forcave të rendit, ndoshta edhe një shembull që e ka marrë nga kryebashkiakët e qyteteve italiane. Faleminderit Fiorella Beleshi. Faleminderit juve. Një punonjës policie në qytetin e Korçës dyshohet se është infektuar me Covid-19. Sipas zburimeve të sigurisë, policia është nisur me ambulancë drejt Tiranës pasi ka shfaqur gjendje të vlerësuar. Mësohet se ai ka ardhur nga Greqia para 10 ditësh. Pas rasteve të para me koronavirus, numri të prekurve në këtë qytet u rrit menjëherë ditën e martë. Përveç rasteve të konstatuara pozitive me Covid-19, një numër i konsiderueshëm personash tani janë në karantinë për shkak të kontakteve që mund të kenë pasur me persona të infektuar. Ministria e Shëndetësisë ka vendosur të kthejë në spitalet posaçme për koronavirusin infektivin që sotën dhe sanatoriumin, duke i orientuar të gjitha urgjencat e reja në spitalin e traumës. Qytetarët që kanë probleme të tjera shëndetësore prej ditësh mund të paraqiten tek shpitali ushtarak për të marrë shërbimin e nevojshëm. Gazetari Angela Celibashi do të na informojë tani më shumë në lidhje me procedurën që ndiqet për këtë rast. Përshëndetje Angela, çfarë procedure ndiqet në spitalin e traumës me urgjencat e tjera mjekësore që kanë qytetarët? Në fakt është e njëjta procedurë e cila ndiqet në të gjitha edhe në urgjencën e traumës, pikërisht për raste të ndryshme të cilat janë trajtuar deri përpara momentit të Covid-19 dhe shfaqjes së tij në Shqipëri. Pra siç është trajtuar dhe siç ka funksionuar më përpara edhe çdo lloj urgjence tjetër, tani përfshirë edhe urgjencën kirurgjikale dhe atë të sëmundjeve malinje. Ndërkohë duhet theksuar që në përpara ambienteve të spitalit të traumës janë vendosur 2 çadra, të cilat do të funksionojnë për të bërë më parë analizën paraprake të qytetarëve apo pacientëve të cilët shfaqen në këto për të marrë një shërbim mjekësor. Por ai që ne po shohim aktualisht është se 2 çadrat e vendosura në ambientin e spitalit të traumës nuk kanë një staf mjekësor dhe me aq sa morën vesh dhe mësuam është fakti se ende nuk kanë hyrë në punë këto çadra dhe pritet që të shtohen edhe të tjera por përballë urgjencës së traumës. E njëjta situatë paraqitet në fakt edhe tek infektivin, tek QSUT-ja, ndërsa sa i përket qendrave shëndetësore në qytetin e Tiranës, ne patëm mundësi të flisnim me disa prej këtyre, të informoheshim në lidhje me mënyrën se si procedohet në këto qendra shëndetësore dhe mësohet se të gjitha vizitat të cilat kryheshin më parë në qendrat shëndetësore në kryeqytet tashmë kryhen përmes telefonit. Pra mjeku telefonon pacientin e vet për të bërë analizën, për të shmangur kështuradhët e gjata dhe për të shmangur grumbullimet. Të vetmit persona të cilët shkojnë dhe paraqiten për të marrë ndihmën mjekësore në urgjencat mjekësore të kryeqytetit janë pikërisht fëmijët të cilët kanë për të bërë vaksinën e detyrueshme, pra atë të muajve të parë të jetës, por edhe këto të përcaktuara me një orar të posaçëm, duke siguruar që oraret të jenë në diferencë 60 minuta nga njëra tjetra në mënyrë që të mos krijohet radha dhe të ruhet distanca mes qytetarëve. Angela, edhe një pyetje sa i përket funksionimit, a ka kapacitete të shtuara spitali ushtarak për këtë situatë, qoftë në mjek apo edhe në mjete dhe në ambiente shërbimi? Ambientet e shërbimit në fakt i gjithë ambienti i spitalit të traumës është vendosur në dispozicion të gjitha urgjencave mjekësore të shtuara që prej së premtes dhe në fakt edhe stafi mjekësor
nuk kanë ende një informacion nëse kemi të bëjmë me hyrje në fuqi të gjitha atyre personave të cilët janë përgjigjur thirrjes së Ministrisë së Shëndetësisë për të bërë pjesë e stafit mjekësor, por dihet që të gjitha spitalet do të ndihmohen dhe do të shtojnë kapacitetin e tyre të stafit mjekësor, pikërisht nga këta persona që janë përgjigjur edhe thirrjes së Ministrisë dhe Qeverisë për të bashkuar në një kohë të tillë të koronavirusit dhe për ta luftuar këtë virus. Ndërkohë, në qendrat shëndetësore të kryeqytetit vazhdojnë vizitat për shqetësimet shëndetësore të qytetarëve. Ajo që vjet re është se brenda institucioneve mbahet distanca, ndërkohë jashtë në rrugë qytetarët nuk bëjnë kujdes. Gazetarja Rovena Neziri ka bërë një vëzhgim dhe do të na përcjell më shumë detaje. Përshëndetje Rovena, si është gjendja në qendrat shëndetësore të kryeqytetit? A ka fluks dhe si po zbatohet distanca? Në fakt, disa vlen për të theksuar se në qendrat shëndetësore tani më paraqiten vetëm ato emergjencat apo urgjencat që mund të jenë për shkak të shëndetit të qytetarëve, por merret shërbim. Unë kam komunikuar me pjesën më të madhe të tyre që sot janë paraqitur në dyert e qendrave shëndetësore dhe më kanë komunikuar se qoftë përmes telefonit me mjekun e familjes, ata marrin pra shërbim për të gjitha problemet që kanë, por edhe përmes vizitave drejt për drejt. Një tjetër problematik që shtrohet në këtë fazë që jemi është pikërisht tregjet, të cilat vijojnë për thënë vërtetën të kenë njerëzit kontakt afërt me njëri tjetrin. Unë tani jam pozicionuar në tregun në atë që quhet si tregu Dinamo. Mund të themi se tani më çdo gjë është drejt mbylljes, duke qenë se ora 1 shënon edhe ndalim qarkullimin qoftë për tregtarët, por dhe qytetarët. Janë të paktë ata që i drejtohen tregjeve në këtë orë, por sërish vlen për të theksuar se edhe vetë infrastruktura e tregjeve le për të dëshiruar për ruajtjen e distancës. Ndryshe paraqitet situata në subjekte private, qofshin këto farmaci apo supermarkete, ku në shumë vende ka vërshuar edhe policia dhe ushtria për të ruajtur distancën e qytetarëve me njëri tjetrin. Por një gjë e tillë nuk shihet në rrugë. Pra mund të themi se kur qytetarët vendosen në radh, përpiqen të ruajnë një distancë 1 metër nga njëri tjetri, por kur ecin të lirë në trotuare në rrugë, ka grumbullime të jashtëzakonshme, pra kanë të pamundur që të ruajnë këtë distancë gjatë ecjeve në trotuar. Faleminderit Rovena Neziri. Një qytetar i kthyer nga vendet e prekura nga koronavirusi ka thyer karantinën duke dalë nga banesa në Tiranë, por është gjobitur me 700.000 lekë të reja. Gjatë 24 orëve të fundit policia ka gjobitur edhe 65 këmbësorë që kanë lëvizur jashtë fashave orare të lejuara, ndërkohë janë penalizuar me heqje patente dhe bllokim mjeti edhe 76 qytetarë. Gjatë kontrolleve në territor, policia konstatoi edhe 9 subjekte tregtare që nuk kishin mbyllur aktivitetin, duke vendosur ndaj tyre gjoba me nga 100.000 lekë. Një person i ardhur në Shqipëri nga vendet e prekura nga koronavirusi është gjobitur me 700.000 lekë të rinj pasi ka dalë nga banesat duke thyer karantinimin e detyrueshëm. Policia e shtetit në raportin e 24 orëve të fundit tha se është evidentuar një shtetas që ka thyer rregullin e vet karantinimit, i cili është ndëshkuar me masë administrative 700.000 lekë. Sipas burimeve zyrtare, shtetasi KB banues të Tiranë ka hyrë në Shqipëri në datën 11 mars 2020 dhe është konstatuar nga shërbimet e policisë jashtë banesës së tij. Vendosja e gjobës për këtë person është bërë pas konstatimit në rrugë pasi strukturat e policisë kanë vijuar kontrollet në të gjithë territorin në zbatim të masave kufizuese të shpallura nga qeveria shqiptare për vënien në kontroll të pasojave që sjellin përhapjen e COVID-19. Bazuar në këto kontrolle në të gjithë vendin janë ndëshkuar me masë administrative 10.000 lekë 65 shtetas, të cilët u konstatuan nga shërbimet e policisë duke lëvizur në këmbë apo me bicikleta, pa arsye apo emergjencë, njëri prej të cilëve u shoqërua në komisariat dhe u procedua penalisht për kundërshtim të urdhrit të punonjësit të policisë. Burime zyrtare thanë po ashtu se gjatë 24 orëve të fundit në të gjithë vendin janë evidentuar 76 drejtues mjetesh që kanë shkelur urdhrin e ndalim qarkullimit, të cilët janë dëshkuar me heqje të lejes së drejtimit dhe bllokim mjeti në zbatim të aktit normativ. Policia bëri me dije se në të gjithë vendin janë konstatuar 9 subjekte tregtare që nuk respektonin orarin e mbylljes dhe ndaj administratorëve është marrë masë administrative 100.000 lekë për secilin. Policia e shtetit apelon për të gjithë qytetarët që të respektojnë masat kufizuese, të mos lëvizin as në oraret e lejuara pa ndonjë arsye, ndërsa pensionistët nuk lejohen në mënyrë kategorike të dalin nga banesa. Ministria e Drejtësisë ka iniciuar procedurën e lirimit të përkohshëm për 600 të dënuar me një afat 3 mujor pas situatës së krijuar në vend nga koronavirusi. Aplikimet për këtë kanë nisur prej ditës së djeshme, ndërkohë gazetarja jon Keti Banushi do të na përcjell më shumë informacione. Përshëndetje Keti, në çfarë faze ndodhet kjo nismë e Ministrisë të Drejtësisë? Sa është numri i aplikimeve deri tani?
Përshëndetje Besa, ndodhem pranë burgut Ali Demi, ku janë dhe disa të dënuara gra që ndodhen në këtë burg, pra në burgun 325. Në këtë burg janë 5 kërkesat për aplikim që janë bërë deri tani, pasi janë 5 gra të cilat e plotësojnë kriteret të vendosura nga Ministria e Drejtësisë. Pra ishin disa kritere të cilat jo të gjithë të burgosurit i plotësojnë. Gjithsesi aplikimet kanë nisur dhe në burgjet e tjera, ende nuk ka një shifër të përcaktuar momentalisht, pasi të dënuarit kanë nisur pasi kanë marrë kritere, duhet marrin krahas kritere që duhet plotësojnë nëse janë mbi 60 vjeç apo që kanë ndonjë sëmundje të rëndë. Një tjetër kriter i cili duhet të paraqitet të dënuarve dhe drejtorisë së burgjeve për të dhënë dhe leja e përkohshme 3 mujore është dhe miratimi i familjes. Pra, Ministria e Drejtësisë të paktën në aktin normativ që ka miratuar qeveria e ka të përcaktuar që të dënuarit, të gjithë të dënuarit, të cilët do të përfitojnë nga kjo leje 3 mujore duhet marrin dhe miratimin e familjarëve. Pra, nëse familjarët ku ata do të qëndrojnë janë i mirëpresin, pra janë të gatshëm të mirëpresin për 3 muaj këta të dënuar, pasi ka dhe raste të cilat kur ka ndodhur dhe ngjarje në familje, kur familjarët mbase nuk dëshirojnë të presin të dënuarit në familjet e tyre për 3 muaj. Pra është një kohë gjatë. Çfarë procedure duhet të ndjekin të dënuarit apo familjarët e tyre për të bërë pjesë e saj? Atëherë, nga miratimi i aktit normativ të qeverisë, të dënuarve u shlon 5 ditë afat. Pra brenda këtyre 5 ditëve ata duhet paraqesin dokumentat dhe një kërkesë drejtuar dhe secilit burg. Në secilin burg është ngritur një komision i veçantë i cili i miraton ose i refuzon kërkesat duke parë dhe plotësimin e kushteve. Kriteret kryesore tash janë dhe ajo gatishmëria e të dënuarve, të cilët dhe pavarësisht se për herë të parë në burgjet shqiptare bëhet një lirim masiv, ata duhet të qëndrojnë në banesë. Pra nuk duhet ta shikojnë si një leje ku ata mund të lëvizin lirshëm, por ata duhet të qëndrojnë në banesë, madje nuk duhet të dalin fare nga banesa. Pra është në një farë mënyrë si një arrest shtëpie. A do ta plotësojnë dhe ata duhet ta miratojnë këtë, sepse në rast se do ketë informacion që këta të burgosur nuk do ta plotësojnë këtë kriter, padyshim që ajo mund të hiqet dhe mund të rikthehet i burgosuri sërish në ambientet e burgjeve. Gjithsesi duhet thënë që kjo bëhet për herë të parë dhe të paktën në të gjitha burgjet është tregohet kujdes i veçantë në lidhje me plotësimin e kritereve. Faleminderit Keti Banushi, ndërkohë do të lidhemi drejt për drejt me një deklarat nga Banka e Shqipërisë, është guvernatori Genceko, është ulur norma e interesit në 0.5%. Mirë, ishim pra me guvernatorin e Bankës së Shqipërisë, kemi një problem të vogël teknik sa i përket audios, le të shpresojmë që do të rregullohet në këto momente. Guvernatori ka dalë në këtë konferencë pra për të prezantuar edhe një herë një lehtësi sa i përket mënyrës së funksionimit normës së interesit, e cila tashmë do të ulet në 0.5% ashtu siç e deklaroi ai. Ndjekim bashkë një pjesë nga deklarata. Ti refleksoj këto mesazhe. Shqipëria gëzon shëndet të mirë ekonomik dhe financiar, parametrat e funksionimit të ekonomisë dhe të sektorit bankar janë të shëndetshëm, rezervat e likuiditetit dhe të kapitalit sektorit bankar janë të larta. Në këtë kontekst, Këshilli Mbikëqyrës i Bankës Shqipërisë vëren se minimizimi i pasojave afatgjata të pandemisë kërkon përpjekje serioze, të koordinuara dhe të harmonizuara nga të gjitha autoritetet publike dhe private në vend. Ju falenderit. Ishte dhe vendimi që prezantoi guvernatori Bankës së Shqipërisë Genceko, ndërkohë ne do të vazhdojmë të flasim për situatën me koronavirusin në Itali. Aty është raportuar dje një bilanc i rënduar nga viktimat e koronavirusit, ndërkohë që për situatën në ditën e sotme ne do të kemi një raportim me gazetaren tonë në Roma, Alba Kepi. Alba, të përshëndes, çfarë të dhënash ke në lidhje me situatën e sotme nga COVID-19?
Dita e sotme ka nisur me hyrjen në fuqi të dekretit të ri të marrë nga qeveria Conte me njëherë pas bilancit tragjik të ditës së djeshme. Janë masa të reja që parashikojnë gjoba nga 400 deri në 3.000 euro për këto që shkel masat e qarkullimit të vendosur nga qeveria, si dhe nga 1 deri në 50 burg për këto që del nga regjimi i karantinës apo i izolimit të detyruar shtëpiak. Këto masa hyn në fuqi me njëherë dhe pritet që gjatë ditës së sotme të kemi një raportim për bilancin e ri që ka ndodhur gjatë 24 orëve të fundit, dhe pse ka një deklaratë ardhur nga Organizata Botërore e Shëndetit e dalë vetëm pak minuta më parë, e cila thotë se ndoshta në Itali piku i pandemisë do të arrijë gjatë javës së ardhshme, që do të thotë se jemi ende në një fazë progresive të pandemisë që shqetëson. Megjithatë, disa rajone kanë regjistruar një ecuri konstante të numrit të pacientëve të infektuar, pasi sipas ekspertëve duhet llogaritur më shumë numri i pacientëve të infektuar për të kuptuar nëse pandemia po shkon drejt sheshimit apo si thon drejt arritjes së një pike maksimale për të zbritur më pas deri në shtukjen e saj. Ne jemi në pritje të arritjes së këtij momenti, ashtu siç e theve ti 24 orët e fundit që janë shqetësuese. Alba, qeveria ka miratuar edhe një paketë mbështetje financiare për të karantinuarit. Si funksionon kjo skemë? Sipas kësaj skeme nuk është mjaft e pritur mirë as nga familjet si nga sipërmarrjet, pasi nuk ka një ndihmë aq të mirë ekonomike siç pretendojnë punonësit italianë, pasi është parashikuar vetëm 600 euro ndihmë për punonësit autonom, për profesionistët e lirë, për punonësit bujqësor, për punonësit sezonal. Për punonësit që vazhdojnë punën dhe gjatë muajit mars, dhe kujtojmë ata që punojnë në sektorin e supermerkatave apo të prodhimeve të produkteve ushqimore, është parashikuar vetëm një shtesë 100 euro më shumë në pagën mujore. Është parashikuar dhe moshumbja të punës të paktën për 9 javë, deri në datën 3 prill që parashikon dekreti, dhe qeveria për ato aktivitete sipërmarrëse të cilat do të mbyllen apo janë mbyllur gjatë kësaj periudhe kohore, parashikon një asistencë që shkon deri në masën e 80% të pagës mujore. Alba, dhe një pyetje të fundit sa i përket shqetësimit për infektimin e personelit mjekësor nga çmurët me Covid, ka raste të reja në Itali të prekjes së mjekëve dhe infermierëve? Fatkeqësisht numri i mjekëve viktimë është raportuar 25 deri më sot dhe numri i personelit ka përcyer 5400. Pra personel infermier, operator sanitar, mjek të infektuar nga koronavirusi. Faleminderit Alba Kepi për raportimin dhe për gjitha këto informacione që ndave me ne. Ndërkohë ne do të vazhdojmë me lidhjet tona të drejtë për drejta, do të shkojmë në Shkodër, do të lidhemi me gazetarin Bepin Kolvata, i cili do të na bëjë një pasqyrë të situatës aty. Bepin, përshëndes. Çfarë ka ndodhur në Shkodër në orët e para të mëngjesit, si po zbatohet ndalim qarkullimi apo dhe masat e tjera të vendosura nga qeveria? Pikë së pari duhet ta nis me një rast të shtuar të Covid-19-s që ka rezultuar pikërisht një qytetar nga Puka që për disa ditësh ndodhej i shtruar në spitalin rajonal të Shkodrës, pasi tamponi kishte nxjerrë rezultati negativ, vetëm skaneri ka arritur ta identifikojë që ky shtetas është i prekur me Covid-19 në mushkëri. Ajo çfarë përbën problem dhe tashmë do duhet për të pritur në orët në vim, cili do të jetë rezultati i testeve për stafin mjekësor të spitalit rajonal të Shkodrës, duke qenë se ky pacient ndodhej për disa ditësh i shtruar atje dhe një pjesë e bluzave të bardha kanë patur kontakt me të, duke mos patur në të njëjtën kohë dieni që ai ishte bardhës i këtij virusi. Natyrisht një pjesë e mjekëve prej lajmit të dhënë për rezultatin pozitiv janë vetë karantinuar, duke marrë si mas paraprake këtë deri në daljen e rezultateve të testeve që do të kryhen ndaj tyre, duke qenë se ky i fundit ka bërë, le ta themi, edhe një lloj lëvizje në 3 reparte të spitalit rajonal të Shkodrës. Fillimisht ka qenë në spitalin infektiv, më pas është dërguar në reanimacion dhe më pas tek imazheria ku është kryer skaneri që ka nxjerrë edhe rezultatin pozitiv si i prekur me Covid-19 dhe nga gjithë këto lëvizje dhe kontakte me bluzat e bardha, me infermierët dhe me mjekët, dyshohet që mund kemi edhe nga këto të fundit prekur nga Covid-19, por gjithsesi duhet pritur testet dhe urojmë që të mos kemi në këtë rast, sepse do të jetë natyrisht me ndikim tek spitali rajonal i Shkodrës. Sa i përket situatës në tërësi, nga 12 testet të tjera të dërguara gjatë këtyre orëve, fatmirësisht të gjitha kanë rezultuar negative, këtu përfshirë edhe testet e familjarëve të oficerit policisë gjyqësore që ditën e djeshme raportuan si i prekur me Covid-19.
këtu në Shkodër. Numri në total është 3, 2 janë shtetas që janë banues në Shkodër, ndërsa një gruaje kemi thënë është banuese në Tiranë. Sa i përket masave të tjera, në fakt edhe pse rezultatet pozitive të këtyre shtetasve e kanë futur edhe Shkodrën në hartën e zonave të prekura, gjatë ditës shohim në orarin në fashën e lejimit të lëvizjeve qytetarë që lëvizin në rrugë, jo vetëm për të kryer blerjet e nevojshme, por edhe për të shëtitur si në një ditë normale, çka në fakt nuk është as pak normale dhe duhet sa më shumë të kemi në këtë pikë ndërgjegjësim të qytetarëve që fatkeqësisht vijon të mungojë. Në tregje ka sërish grumbullime të tyre për të kryer blerje, duke mos respektuar qoftë distancën, qoftë përdorimin e maskës, të dorezave që janë të paktën element të domosdoshëm për të shmangur përhapjen e mëtejshme të Covid-19-s. Sa i përket ndëshkimeve gjatë këtyre orëve me raportimet e bëra publike nga shtabi i emergjencave që koordinon gjithë këtë proces, ka patur disa drejtues mjetësh të cilët janë ndëshkuar për mos respektim të orarit të lëvizjeve, por në të njëjtën kohë edhe këmbësorë që vijojnë të tregohen indiferent dhe pas orës 13 tentojnë të dalin në rrugët e kryeqendrës Veriut. Edhe një lajm nëse mundem të flas sa i përket malit të Zi, komuna shqiptare e Tuzit ka rezultuar më problematike në këto orë. 15 shtetas kanë dalë pozitiv me Covid-19, është blokuar tërësisht sharkullimi në komunën e Tuzit, e banuar nga shqiptarë atje, është marrë një vendim mbrëm në orët e vona nga Këshilli Komunal që të bllokohet i gjithë aktiviteti tregtar i subjekteve që operojnë në këtë komunë. Qytetarëve ju është bërë thirrje që ndrojnë në shtëpi, ndërsa pritet që ditën e sotme të ndërhyjë edhe Ministria e Shëndetësisë e malit të Zi për të kryer disa testime, sepse ka dyshime që në 2 ceremoni mortore të kryera në këtë komunë, ku ka patur prezencë të madhe të qytetarëve, vetëm në një familje kanë rezultuar 7 persona të prekur me Covid-19, çka tregon që mund të kemi një numër në rritje në orët në vijim në këtë zonë të banuar nga shqiptarët dhe një zonë kufitare që ka komunikim të vazhdueshëm me pjesën e qarkut të Shkodrës, kryesisht me territorin e Malësisë së Madhe. Po, Bepin, falenderoj për informacionin. Kjo është situata edhe atje. Besa. Faleminderit. Tenderi me kosto 7.3 miliard leka sjell hije të mëdha dyshimi. Akuzat e para janë se fituesi i rikonceptimit kopshtit zoologjik është paracaktuar duke u vendosur kompania Fusha, ndërsa kompania e cila realizoi projektin ku do të jetë edhe një bar restorant konkuron edhe për mbikëqyrjen e punimeve. 7 miliard lek të parashikuara për rikonceptimin e kopshtit zoologjik, veprimi i cili kërkohet të realizohet në kohë krize, i shtohet edhe një shumë prej 310 milion lekësh. Në prill të vitit 2019, kompania Son Engineering and Construction SHPK dhe AE Engineering SHPK fitoi tenderin me shumën 220 milion lek me qëllim studimi i projektit të kopshtit zoologjik. Pikërisht ai projekt që ndër të tjera parashikon edhe ndërtimin e një bar restoranti në kopshtin zoologjik. Tashmë kur kafshët në këtë kopsh dhe ambientet janë lënë në gjendje mirane, hapet dhe tenderi për shumën 99 milion lek pa TVSH me qëllim mbikëqyrjen e punimeve në rikonceptimin e tij. Burimet kanë bërë të ditur se ndër kompanitë që kërkojnë të fitojnë këtë garë është edhe Son Engineering and Construction SHPK dhe AE Engineering SHPK. Dhe lind pyetja nëse kjo kompani mund të jetë fituese, kur ekspertët e saj kanë dalë në rezultatin se investimi për kopshtin zoologjik do të shkojë në 7 miliard lek. Kjo kompani rezulton se është me administrator Ilir Beleri, i cili është dhe administrator i Prim Capital. Për këtë kompani, vite më parë u tha se ka nënshkruar dhe një marrëveshje për ndërtimin e një vile për familjen e Veliajt në Mullet, ndërsa rezulton se prej vitit 2018 ka fituar në Bashkinë e Tiranës 4 tendra me një shumë prej 350 milion lekësh. Por zërat në bashki kanë folur dhe për marrëveshje të tjera të paravendosura. Madje Ina Zhupa, zëdhënëse e Partisë Demokratike, shprehet se tenderin 7 miliardësh mund ta fitojë kompania Fusha. Ky subjekt kujtojmë që kërkoi lejet për pallate shumëkatëshe kur të shëmbej teatri kombëtar. Ora News premton se do të vazhdojë ta ndjekë deri në fund edhe këtë rast të tenderit në Bashkinë e Kryeqytetit. Tu përfundon kjo hapësirë informative, ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen tuaj.